Në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme në zonën e ujit të ftohtë në Vlorë është djegur një makinë luksoze. Burim Zyberi, pronari i makinës, thotë se nuk është në gjendje konfliktuale me askënd. Një mjet luksos tip Audi R8 me targ MKB të 71 me vlerë 10.000 euro është djegur në orët e para të mëngjesit të sotëm në qytetin e Vlorës. Ngjarja ka ndodhur në zonën e ujit të ftohtë në Vlorë, në një prej parkimeve pas një pallati aty pranë. Ambienti përreth është i pajisur me kamera biznesesh, të cilat janë marrë nga policia si provë materiale, teksa djegja e automjetit është e qëllimshme. Dyshohet se makina tip Audi të jetë përkatur me benzinë, ku më pas edhe është djegur thuajse e gjitha, e dëmtuar më së tepërmi në pjesën e përparme të saj. Pronari i automjetit është Burim Zyberi, një shqiptar i Maqedonisë me banim në Gjermani, i ardhur vetëm 4 ditë më parë për pushime. Ai ka pranuar se nuk ka asnjë konflikt me askënd, teksa ngjarjen e cilëson si të dyshim dhe i kërkon policisë që të mbledh kamerat e sigurisë. Vlora është një ndër ato qytete me numrin më të lartë të automjeteve të djegura, që prej fillimit të këtij viti më tepër se 10 automjete janë djegur. Makinat të cilat kanë pasur defekte, shkëndija elektrike, të djegura qëllimisht apo edhe automjete të përdorura në atentata.